Moderne janë multietnike, multifetare, sociale, demokratike, e do jetosh. Ti ke qenë i lirë edhe sekretari i... 25% e popullsisë Izraelit është arabo-izraelite. E lirë, edhe një pyetje shkurt, ti ke qenë sekretari për bashkësi fetare në shtetin shqiptar? Po, sekretari i shtetit në qeverinë Nano, po. Në qeverinë Nano, a beson kësi, domethënë kësi dogmati, domethënë që do të jemi si ja që do të ndërtojnë tempullin e ri të Solomonit izraelitët? Shiko, do të jetë pasor si Davidit. Tempulli i Solomonit është një koncept fetar i cili nuk ka arritur të realizohet. Është shkruar në libra. Po atje ku ata duan ndërtojnë tempullin e Solomonit, atje është edhe varri i Krishtit, atje është edhe xhamia që e Al-Aqsa, e cila është objekti i tretë më i rëndësishëm për muslimanët në botë. Pra, gjë që nuk e se ndalon njërit të jetë po aty, sepse është historia njerëzore, pra aty janë zhvillu shoqërit. Por edhe duhet të them që Jezu Krishti nuk ka qenë bjond me sy blu. Edhe ai zeshkan, si që janë banorët e ati territori ka qenë. Edhe e brejnë vendorë, nuk e se janë, këtë unë, bjond me sy blu, apo një... Edhe ata ngjashëm, unë shpesh ngatrojmë me arabët, pasi flasin edhe gjuhë të njëjtë. Sepse janë vendas aty. Po. Sikundër historitë e besimit janë ato dhe njerëzit besojnë ato që besojnë. Po ti a beson tu? Çat besojon? A beson domethënë që kam ndodhur kështu domethënë sipas muslimanëve ordhja e xhallit do të moderë sa më shumë gjak musliman, sipas tyre vjen Mediu, sipas atyre tjerë vjen Mesia. Deri tani ajo që vjen nga të dyja palët është vjen dhe ikën jeta njerëzve të pafajshëm. Domthonë ti nuk beson kësaj gjëra? Jo, unë besoj në besim, po jo në çmenduri, pra jo në dogëm. Në çfarë besimi? Si ka, unë jam në një nga këto besimet monoteiste, unë kam besimin tim. Në Zotë kryesore beson ti? Po sigurisht. Po Zoti nuk ka thënë që merr edhe bëj akte terroriste as nga njëra anë, as nga ana tjetër. Unë kam shumë. Po beson domthonë sipas tash unë kam shumë miq në Izrael, sekondë tash kam shumë miq që palestinezë. Po sipas Kuranit lidhet që do të bëhet ordhja e Dexhallit, a beson ti? Po kur të vi Dexhalli, po nuk e kalon për 2023-ën. As për 2024, mos u bë merak. Kur të vi do vi një ditë, po ndoshta ne s'do jemi këtë jetë. Po ti a beson këtë gjë? Unë nuk jam hoxh të t'jap shpjegimin. Unë flas për gjë. Po për vete. Po unë për vete kam llogarinë me krijusin kur të vi rradha ime dhe unë do di të t'jap llogaritë mia sikundër çdo një. Ta kalojmë pak me një tim tjetër. Sot e kam thënë një mysafir shumë special. Po. Është një këngëtor i jashtëzakonshëm, është këngëtor i hiteve të vjetra. Por edhe hiteve të reja sigurisht. Vjen nga Kumanova, pak komdosh pak me bashkimin këngëtor në Kosovë, te Shqipëria dhe Maqedonia Veriore atje. Me neve sot është Gjezajri Lizi, Gjezaj eftëm me dorë të bide. Ka shumë bjo, Val Njerë. Parim dhe e shumë që jelle. Me ndërë që vëpshit. Unë e që e Shqipëria lindore. Me në rama, si. Dorë të bide, Val Njerë, për gjizë. Gjezë, parim dhe e shumë që jelle. Falim dhe e edhe për juve që më këni ftu në emisionin e juaj. Ashtë emision shumë i shqyqushëm. Ka të drejt. Vetëm ju uroj sukses. Faleminderit shumë. Ne jashtë tek hiç aty nijmë si tek shija. Afro pak ma nga ti lirit. E çashtu. Faleminderit. Muhabetin e një të ke shumë i shtir, por tash po kalojm pak në muhabet pak më social, a di? Ka hyrë shumë çmime të gjeza, ka hyrë bakshishi ajo. Ti je këngëtor mirësh këtë gjë më ti me. Pse ju shtrit nafta edhe këtu ne? Sigurisht.